Është anuluar sërish gjykimi për rastin Shuplaka, ku i akuzuar kryesorësisht kryeministri Gruevski. Gjykatësia ksera dhe kishte një arsye më të fortë se në anulimin paraprak. Mihajlova nuk e ka fare iden se ku gjendet lënda. Prokuroria speciale Fatime Fetaj thotë se gjykata dhe palambrojtëse po zvarisin rastin qëllimisht. Kreu i qendrës Zhornovski thotë se gjyqësori i Gruevskit i ka ditët të numëruara. Sa ju përket lëndëve të reja nga PSP, Fetaj thotë se çdo gjë do të bëhet publike shumë shpejt dhe shumë shpejt. Duket se do të jetë nesër në orën 12 kur PSP do të bëjë konferencën e fundit para skadimit të mandatit. Ish kryeministri Nikola Gruevski në tavolinën e të akuzuarve do të ulet në shtator pasi që gjykatësja Tatjana Mihajlova anuloi seancën gjyqësore Shuplakat me pretekstin se nuk e dinte se ku ka përfunduar lënda. Sipas gjykatësës, lënda nuk është në gjykatën themelore Shkupi 1, por në gjykatën e apelit, për shkak se prokurorët Katica Janeva dhe Fatime Fetaj u ankuan ndaj vendimit ku u gjobitën me nga 2000 euro për mungesë respekti ndaj gjykatës. Prokuroria speciale Fatime Fetaj tha se mes gjykatës dhe palës mbrojtëse ka marveshje për qëllimin e vetëm anulim të seancës. Për atë tregojnë rrethanat që dokumentet e lëndës gjende në gjykatën e apelit, ndërkaq që kanë qenë të pranishëm të gjithë të akuzuarit, që nuk kanë ndodhur në një periudhë të gjatë. Kërkuam llogari nga gjykatësia, përse ka pasur nevojë ta dërgojnë gjithë lëndën në gjykatë, kur ka mundur të dërgojnë vetëm proces verbalin në të cilën duket qartë se kush ka ofenduar dhe çfarë ka ofenduar, por përgjigje nuk morëm. Kryetari i komunës qendër Andrej Zhernovski thot se kjo është hyrja e fundit e këtij rasti dhe se ditat e gjykimit të Gruevskit janë të numëruara. Ky është një nga trukët e Gruevskit dhe gjyqësorit të tij. Edhe sot kemi një tjetër dëshmi se kemi një gjyqësor që është nën kontrollin e drejtpërdrejtë të Gruevskit. Por siç e dimë të gjithë, janë të numëruara ditat edhe të këtij gjyqësori edhe të Gruevskit. Ai dhe të gjithë rreth i tij do të përgjigjen për krimet që kanë bërë. Jo 1, jo 5, por 10, 11 vjet në Maqedoni. Edhe pse kanë mbetur vetëm 2 ditë deri në afatin prej 18 muajsh sipas ligjit, PSP-ja mund të paraqes akuza. Prokuroria Fetaj shkurt tha se deri në fund të javës, prokuroria speciale publike do të ketë shpallje se për cilat lëndë do të ngrejë padi. Seanca e ardhshme për rastin Shuplaka është caktuar me 28 shtator.